Mercury. E col mio piatto di cucolo per mio di caricola e cosate. Spektakolare ti brënda zonës, gol i shkëlqyer, bën gjithçka mirë brënda. Këtë Shameti, më pas është Guri, në rrjeta i thot, para zonë skuadra e Koksit me Sidri Gurin, në bëndën e 7-9, fantastik gol, e në e të të njës Sidri Gurin. E che così di stanza di super gol di Guri! Si prende per te! Gava che iniziate! Ma Guri, la tracciata! Spettacolare! Si prende Guri! Il gol mi ha segnato di bucolo da per dirmi che è il gol al giornato! Provo Guri! Sono Pascuri, ne arrivi a 0, ne minuto da 3. Shënë për skuadrën e Koksit.